Shqiptimet e Komisionit të Ligjeve. Unë e kuptoj fare mirë sensibilitetin e Zotit Mediu. E mirë kuptoj. Absolutisht po. Në atë se çfarë ngre, por jo. E vërteta na bën të lirë. Këdo. E po them dhe gjën tjetër. Pra ai sa çunë njoh dhe njoh mirë, domethënë shtresën e përsekutuarve politik. E kanë aftësinë, e kanë treguar fistikrin. Mes tyre. Për shkak se parashtyrë të kësaj fisnikrie janë masakruar e persekutuar nga regjimi komunist, që ta shohin njëri tjetrin syt, kuptojnë që ajo se çfarë ishte, se çfarë u ka ndodhur atyre, ishte pikërisht për shkak komunizmit. Nuk kanë treguar për 31 vite ndaj persekutorëve, ndaj kriminalëve, ndaj pushkatarëve, siç përmendi zonja Felaj. Nuk e kanë treguar ndaj hetusëve, ndaj gjyqtarëve të asaj kohe. Nuk kanë se ta tregojnë njëri tjetrin, dhe çdo ta tregojnë njëri tjetrin. Do ta mirëkuptojnë njëri tjetrin për shkak të vuajtjes që ka pasur në atë kohë. Kështu që kjo është logjika me cilën jemi nisur. Jemi ruajtur gjitha sensibilitetet e ndjesitë e asaj kohë që prajsa që janë edhe sot prezente. Që kjo do doja të sqaroja pozicionin tim, po sigurisht juftoja edhe juve për ta mirë kuptuar dhe atë se çfarë Zoti Mediu thot me të drejtë, por ju thashë edhe një herë, po e përsërisë nuk duhet të bëhemi bezdisur. Koha ka ardhur, koha ka kaluar, me thënë drejtën. Koha ka kaluar, sepse është një standard ky që po propozojmë ne, një standard që të gjitha, po thuaj se të gjitha vendet e Europës lindore, të cilët kanë pasur një sistem që ku e ku nuk kishte krahasuar me sistemin komunist diktatorial shqiptar, e me gjatë e kam bërë si një loj purifikimi dhe ndarje me të shkuar. Që që kjo është një domës dëshmëri, më mirë vonë se sa kur. Faleminderit. Faleminderit, zoti Ali Bej.